për punën e shërdhuzve. Nuk e kom thonë asë njerë, po ja tham shtash. Duke i përmend ju, unë e kom marrë një kërstim cilin e kom dërnëncu në polici. Ndërora kryesuse, ofendohemi me fjallët ma të ronda nga zavens kryeministri, nga ministra drejtësisë. Në vazhdimësi, dhe jo për njerë, për diso herë, dhe ne jemi njerës, dhe normalisht fyre tila, ofendime tila, nuk i tolerojmë. Për punën e shërdhuzve, nuk e kom thonë asë njerë, po ja tham shtash. Duke i përmend ju, unë e kom marrë një kërstim cilin e kom dërnëncu në polici. Kërstun grunë edhe fëmijë. Policia vjen me një raport ku thotë, e kemi identifiku personin cili ju ka kërstnu. Është në vujtje të dënimit në Podgoricë për organizimin e një vrasje. Si rezultati debatit për shërdhuz. Kjo është konfirmimi i policisë. Pra, ai është person, është një vrasës në Podgoricën burg, i cili më shkruan mu nga burgu pikërisht për punën e shërdhuzve. Me debatin që e bën ju, janë armë që mble për sigurimin e kryeministrit të Republikës Kosovës në atë kohë, e që s'ka lidhje me mu. Prandaj, ju me këtë retori, cilët na i kërstoni edhe fëmijët në shtëpi, edhe gratë, nuk kemi më ju të lëru. Asnjëherë. Prandaj, ju me këtë retori keni mu përplasë kesh me neve.